Atëherë këndoj atë këngën dy shoqe ne duhemi si motra, se në fakt kështu janë dy shoqe që duhen si motra, dy vajza të cilat kam të ftuar ditën e sot me Lej Kraja dhe Adel Lami, mëngjes mirë se erdhët. Morning, mirëmëngjes. Unë kam shumë qejf mëngjesin. Unë urrej mëngjesin. Adela jo. Unë flen në 7, kjo çohet në 7, kështu që. Ah, ti je morning person. Kjo është I'm a morning person. Harrojen. Çfarë ju bashkon juve? Tani lind pyetja. Juve jo një. Morning person. Të kundërta tërheqin gjithmonë në jetë gjithmonë funksionon ashtu. Opposites attract. They do. Këtë ju në dashuria për njëra tjetërën, nuk e di si, ishte kështu dashuri me shikim të parë dhe ngelim të njëra tjetëra. Karriera, shumë gjëra, tani jemi bërë dhe familje, kështu që unë se di si. Shumë gjëra. Sa po keni që njëni njërë? Kure festuam 3-4 vjetorin. Si, festoni? Po, kështu me humor. Festoni 4 vjetorin e njohjes. 4 vjetorin e njohjes, po. Dhe si jeni njohur? Në plazh. E kemi thënë shpesh herë këtë po, thjesht Adela gjithmonë duket on top, se... Isha në plazh dhe isha shumë e rrugulluar, isha me vatë, me bizit, me shesion. Përso unë isha me motërën time, motërën tonë, se edhe Mërjamin, kjo e ka si motër, edhe unë e Mërjamin ishim një shkumë apart, i sa dolem edhe ishim kështu si... Po kuptonim ko ishim, lërë nga pami, Adela nga deti, i thashë unë Mërjamin, hajtë më këni. Mos rima për kësaj. Kjo që të duke bikesh. Edhe doli edhe sigurisht, i bëje një kompliment, se gjitho femër, si bëje kompliment edhe sigur ta kemi natë. Je ravli, se zakonisht femër atë kam i natë. Dhe unë për enda i kam këtyrë, dhe unë i kam thënë gjëja parës, nuk i kam thënë as falimderit, i kam thënë ti nuk e shqiptare, apo ja. Se nuk më shë bërë vaki, nuk e dikurim një 22 vjesh do këmë qenë atërë, që të më bënd të një femër kompliment. Edhe jo, tha, unë kam lindu në Amerikë, e këshupër, se flisë të Shqipë. Dhe që atërë, të gotën e dua në jetën time, se është, ne i pëlqim gjërat e bukra, njërës të bukur, femërat e bukra, meshkujt e bukur, shdo gjithë që është e bukur njët, dhe kemi qëfë të tregojmë, kështu që kemi qëfë të mbajmë për brënda. A bëhen gjeloz njërzit për këtë shëqëri ka shtë madhe të tuaj? Shoqet, kam përshtypjen, ju keni edhe shoqe tjera, apo jo? Kjo për gjeloze, unë i the për ndenjë shoqe, Po, listën e dedinës, do të ftosh të këte? Ti ftoje, po nuk me përqen. Për lejnë, gjithë bota jemi dy, ne të dyja, të tjere dhe me dhe me zori. Po ti ngem ne të dyja, mi. Po pasaj, që doni të dyja? Gjithë që e ka e kam shumë. Vëdëm atë. Vëdëm atë. Vëdëm atë. Të pas ka toleruar në një. Kurse unë jam më tolerante të thënë të drejtën, është natyra ime që jam, Lela është pak më posesive në mënyrën e mirë të kuptimit fjales. Unë jam më tolerante se them që nga do që të shkoj, unë jam kresoria, kështu që s'ka vërnja farë. Oke, e ka në gjepë. E ka në gjepë. E shprej hapur. E ka në gjepë, ditoren, dhe është gjë shumë rëndësishme. O, shiko, gazetat, për poj njësë me këtë gjënë, tani në këtë momente, gazetat serve u të shmëndë një agre ka duar për ju të dyja. Edhe disa gocat të tjera në pak në thënë të drejtën, ca prezentuese të tjera të sportit, po për ju të dyja, thatë, ja u lanë Fajin, Lej dhe Adele, ose Adele, si të thasin? Të dyja janë të mija të mështë të mërak. Adele, më vjen më përmbarë, si këntaja, Adele. U që mundon të thanë, i hutuan sportistat serbe tjere tjere? A të zdiqë me luës e në e këshim bajtë? Jo, dy gjo, në letër ishte favoritë të skuadra serbe. Servena si e ka jo. Zverë, se unë i masakroj e mërët për vete dhe më të bëjë dhe unë si jam të prezentu të sporti. Më të fillojmë kesh sezonin. Ja të kemi dhe artikullin e ka. Edhe në letër ishin favorite, por realisht Tirana meriton të fiton të dhe është dash një arsye pëse nuk është faqur ka që mirë skuadra dhe sa duke në fajsua në neve. Faj më të mirë, më të këndë që mu nuk jam kundur fara, shumë i kanë për që ju kanë... Madi unë në bëra me nerva, së jakë mërë kam gjithjetë që kërtsej, mërë kam bërë, nuk kam lënë televizion pashkelur, kam deri në Shtetet e Bashkuara dhe në Australi kam dalë, dalë në media si isha në stadium nga Serbë. Dhe me vetë... Që të karë, si që është që të dalë, që të flasin, si ka që të flasin. Duket si kur ju me anë të videove, me anë të fotove, tjere, tjere, edhe jeni provokuese. Jemi, I don't think so. E kipar, jemi feminine, jemi shumë femë. Video në motra.
Kam parë sa vitet tua. Se kemi një video që jemi shumë vetvetja. Ati nuk jemi shumë përvekuese. Duket sikur shumë jo atraktive madje. Jo, s'po them atë për atraktivitet, më fal shumë se nuk ka nevojë për komente aty, por si të qitë duket sikur e bëni vet këtë gjë se doni të bëni pak zhurmë, doni të bëni pak të thithni pak vëmendje me anë të këtij raporti që u keni. Jo? Jo. Mund të jemi unë gabuar. Jo, kjo vjen shumë natyralisht. Pse? Sepse nuk është se kemi arsye të fisim atë që thash një lloj audiencë në këtë pikë, se të dyja kemi profesionet tona, që përpiqemi shumë të jemi të arrirën profesionet tona, kështu që kjo është një gjë thjeshtë. E bëjmë për çefin tona, shijon. Në fund të ditës i jep publikut atë që publiku dëshiron. Dhe ne e dim shumë mirë që sa do arritje profesionale të bësh, njerëzit më shumë të interesojnë që ku dolën të dyja, ku ftuam, me kë jemi sot. Çfarë thotë që kemi bërë, edhe pse s'do i themi ku. Çfarë thashë themi, më thoni thashë themi, çfarë themi bot tani? Një nga... Kishit në një? A jam mirë? A del, jam mirë? Po, jo, këto gjëra. Jo, me të drejtë, një gjë që më shion shumë të Adela, se në përgjithësi femrat bëjnë shumë thashë theme. Adela nuk fleq shumë për njerëz. Ti është flasim për gjëra që kemi qejf, plane, halle, halle në thojtë, se s'kemi halle, e shqyqyrë zotë. Shqyqyrë, aman. Po, dhe ku i përmëndim e se s'janë halle, këto për lejnë. Këto s'janë janë halle të mira. Kemi këtë video që po thonë, janë po të vitë. Ja, kjo. Provokuse shumë. Hale ti provokuse. Shumë provokuse, shishi. Shiko tani, par nga këmë vështrimi, një syri bashkullor, është i qik. Po që anë vajzhi? Pantalonat dinasor që ka mund, që janë? Ka më një me dinasor. Që provokon ati? Dhe ky është realiteti jo 24 orë. Ashtu? Se njemi gjithë kohës, shumë njerës nga thonë, po që si dhe një këshu, se të pak të njeni, ju njoj njerëzi, qik më përso... Jo, jo, ne këshu jemi 24 orë. Nuk e një problem. Fare. Fare. Dhe gjo, njës në interesën që farë thonë të tjere. Dhe më thënë një shumë gjërë, ajo gjë që ka Adela dhe ma se ma ka impunu shumë fillim, se e kam vujtur në Shqipëri, jo, qëfar mendojnë opinionin, se Shqiptarët do flasë. Njërës i përgjithsi, po si do mos Shqiptarët e kemi një ekstra dozë, kuna ka fut zoti negativ. Me zëtarët jemi paragjikues përgjithsi. Edhe, realisht, nuk në intereson, përsa ko jemi të lumëpur, nuk në intereson qëfar tonë të tjerët. Jo në kuptimin arogant të fjales, po tjesht, jemi shumë rahat. Shumë mirë bëni që jeni shumë rahat. Rahat leku sot është një gjë shumë rëndësishme, me thënë të drejtën. Çfarë mund ta shqyen të këtë shoqëri? E, disa herë pyesim njëra tjetrën për këtë dhe si kemi gjetur këtë pyetje. Një shoqja jonë, mi kesha jonë, Lilia tha, vetëm po luajti mend çdo njëra nga të dyja. Ja, do tha, duket nëse luan dikush mend do ishte Leila. Ai po pse unë? Po pse Leila? Po pse ti? Po pse Leila? Jam shumë se di. Jam besnike. Nuk e di. Do të jesh. Jam kështu si tralela në herë. Jo, realisht Adele si ngel atri. Rall, rall. Jam ngel më shpesh, rall. Leila si ngel për ditë kur. Po i ngel jam kafore, kështu që. Unë jam peshore. Kështu që unë mbaj balans. Peshorët janë kështu që unë mbaj. Edhe i ngel rrall, po i ngeli, domethënë dihet you're in trouble. Unë jam nëse domethënë. Që duhet kujdes se mund të unë ndajherë ja fuz ze kot. Unë rrit 7 vjet pa të folur. Po e kam kështu. Dhe kur më gashkohet një shoqë pas 7 vjetësh ta ke 7 vjet që nuk u flet. Oh, 7 vjet kaluan. Ka shpejt ikën 7 vite. Po e kam shumë keqinat. Për një djalë mund të zgjeshit? Nuk e kemi shetë në jetë. Kur në jetë, sepse në realisht, nuk e kur i themë, për shumë saj mjë, këtë thotë, ije, kur më thotë, këmë më thëmë, ua, ku e pek të horor, dhe më thënë, nuk kemi pik lidhje. Jo, s'kemi pik lidhje. Por realisht, kam një, plus, nuk kam një besim tjerë zakonshën të ajo, që asë nuk... Edhe nëse do ndodhë, dhe shka e ka fajnë, i nuk e ka kjo kur. Për gjitha ta që mund t'jendu kina ndjekum të momente, dhe mund t'jendu interesuar, cilat janë shjetë? Adela i dhe të bukur, brunë me mjekër. Bukur, është e mirë. Jo, në si kam qef ka që brunë me mjekër. Le të ketë një defekt, nuk po them që më thotë, po. Adela i dhe shumë si model Calvin Klein. Kështu që shijet të ndryshme, shijet të ndryshme. Na tërheqin gjërat të ndryshme. Morët vesh, që më thoni pasaj e bankë se nuk i pyete që të mërën i vesh. Ja, i pyeta, ja u thanë shijet, tani vazhdojnë i vetë. Okej. Qëfar ndani e nuk ndani me njëra tjetërën? A ka ndo i gjë që nuk ndani, po ndani më mirë këtu? Burin. Ok, përveç asa e kuptohet.
kanë ndonjë gjë? Gjithë, madje unë edhe lëre që edhe rrobat i ndajmë, unë jam i vetëm. Rrobat i ka fiksim Adela. Nuk jam mësuar realisht ndaj. Mbas edhe nuk e fajsoj sepse ka një stil specifik, do shumë punë. Do shumë punë për të veshur, për gjetur gjëra specifike të veçanta. Janë shumë të disiplinuara këto balerina. Edhe nuk kam, shumë strikte dhe kurs kam darë. Edhe nuk të fajsoj që masi edhe ke bezdi dikush që ta mërë ose një veshje ose stilin, sepse do punë ajo, do punë edhe stili saj. Tani, jo vetëm që ja, po edhe përpiqemi që të kombinojemi bashkë, se kam unë madje edhe prindrit i ndaj, dhe kur si jap telefonin dhe kjo merr prindrit e mi, nuk ma hap telefonin ajo. Po ajo kur, s'e zgjuar. Domethënë aq shumë ndajmë njëra tjetrën. Realisht domethënë kemi filluar jemi në atë pikë që nuk e dimi ku fillon njëra ku mbaron tjetra. Aq shumë hidhura jemi. Okay, super. Jemi me fat me pak fjalë. Jo, në rregull, jo, është fat shumë i madh të kesh një mikesh ose një mik që i beson gjithçka. Sepse tek ndarja e kisha edhe pjesa e sekreteve. Ai thoni çdo sekret, një 100%. Adela mundi më shumë se motra ime pa diskutim. Pa diskutim. Praktikisht kjo është ai rasti ku mund thuash që shoqja të bëhet si motor. Po, absolutisht. Është bërë motor, domethënë unë e konsideroj gjakun tim. Po, në pjesën tjetër, të le ta quajmë ku shkoni, frekuentoni shoqëria e tjerë, njerëz të tjerë e shikoni, të tjerë këtë lloj raporti, pra ka njerëz të tjerë që janë kaq të afërt, vajzat e tjera që janë kaq mikesha. Tek femrat është më vështirë për ta parë. Prandaj dhe ju kam ftuar sot këtu në këtë lloj forme. Tek femrat është më vështirë, ju jeni sigurisht një personalitet. Erdhi ka shpirti. Por jo, jam vërtet shumë kurioz sepse femrat janë gjithmonë dije, domethënë meshkujt kanë një lloj raporti pak më genuin me njëri tjetrin. Ndërkohë femrat janë çik më. Unë jam shumë xheloze në fakt gjithmonë, më fal për meshkujt shqiptar se sa të lidhur janë me njëri tjetrin çunat. Në vërtet. Kurse femrat nuk e kanë, ose vajzat nuk e kanë. Dhe më thënë, jo, nuk është e shpeshtë, unë shikoj tek vetja kur gjej një punë, ose kur duat bëj një projekt, gjithmonë e mendoj edhe për Adelen, ose Adela edhe për mua. Dhe më thënë, dua të mirën edhe Adeles. Them, okej, më ka rëti qëka të mirë, tani që të bëjmë edhe për Adelen, ose Adela edhe për mua. Nuk e shof këtë, sidomos në showbiz, nuk e shof. Showbizi është qikë shosi. Ty realisht të pëlqen të bësh gazetare sportive, apo e bën sepse e ke punë? Ja, dhe me thënë, gjdo punë që e bëj me qefë. Unë edhe ndaj i ka nga New York, ose kisha një punë zyre, edhe erdi rastësisht mundësia këtu dhe e mora me një herë. Dhe me thënë, nuk bëj asë si gjë që nuk e kam me qefë ose pasion. Tani nuk e kam përvuar pjesën tjetër të showbizit, po sportin e kam shumë qefë. E ke shumë qefë sportin. Edhe jam informuar gogja e shikoj, dhe me thënë, se një person që nuk do të angazhot, nuk e ka qef. Një person që nuk ullit për të lexuar, se janë edhe gjëra papaskene. Shiko, më dole fiksë në temë se duat të të pyes edhe këtë gjithë, se zakonisht të shkryuar kjo loj stereotipi për bajzat e cilat janë, që merren me sport, që do të thot janë prezentuese se sport e tjere ti, që janë thjesht bukurosha. Dhe supportit i kujtë. Të gjë, në sport është të vështirë të bësh këtë gjë. Thjesht bukuroshe. Shumë pak, madje nuk njoh ndonjë deri më tani që është gazetare sportive dhe është thjesht e bukur nga pamje. Domethënë gjithë janë të informuar. Sa më pak, sa më shumë nuk del dot në ekran pa qenë informuar në sport. Në fillim kam vuajtur, kam vuajtur shumë, nuk kam qenë, domethënë, realisht nuk kam qenë mirë, po mendimin e çunave që më rrethojnë tek puna, me vullnet, me shumë gjëra, dhe me thënë, jam përmirësuar dhe nuk mbi tonë nëse nuk i informuar, nëse nuk lexon, nëse nuk e keme qef këtë punë. Do vazhdosh të jesh në sport? Do doje të eksploroje fushat të tjera të televizionit? Jo, do doje të eksploroja, po për momentin jam në sport dhe duhet të bëjt disa gjëre ekstra, ku jam aty. Në sport? Në sport, gjithmonë në fushën e sportit. Ose të bëj një gjë paralel. Me sportin. Me sportin? Po. Ok, do të rritë sportin, është go sportive, që të thamë? Jam sportive. Adel, balet është i vështirë. Jetohet të shqipri me balet? Të them të drejten, unë kam jetuar, ndoshta kam qenë nga ato fatlumet e para dhe ne kam shpërur gjithmonë që janë me kokra balerinet në Shqipëri, pra shumë e thjesht për të marrë një program. Unë kam filluar punën një më shumë të vogël këtu dhe kam arritur të më shumë se jetohet, mbijetohet, do thoja, absolutisht që po. Dhe realisht, unë kam thënë, pasi kam ikur në Amerikë, atyre kam kuptuar që, ore, kjo profesion edhe t'jep ka të mira materiale. Se kur je fëmijë dhe je në një moshë, qoftë të adoleshent dhe 20 vjeç, ti e bën për shpirtin tënd. Unë sot e kësaj dite, baletin e bëj sepse kam marrë kënaqësi më të madhe në jetë nga kërcimi. Sa vjeç e ke nisur? E kam nisur 5 vjeç. Ku isha një top mishi që vullohet. Shumë e kam nisur 5. Është gjithë jeta jote.
jote, normalisht. Kështu që realisht, kështu që mbetet pasioni, por pastaj në Amerikë kuptova që është diçka që realisht është profesion, është real, dhe sjellë mirë materiale shumë të kënaqshme. Më shumë se mbjetesa. Po mirë, do ta lije baletin për çfarë? Baletin nuk do ta lë kur, për sa kohë të mos më lë ai, edhe pse shqyrë zoti kam zbuluar format e tjera të transformimit të baletit, pra nga balerin, bëjmë koreografe, bëjmë coach, pra vazhdon me, nuk do ndaloj kur, sigurisht që shpresoj që shumë shpejt i futem politikës për atë për cilën s'kam studiuar, sepse është një pjesë tjetër imja që e adhuroj. Ah, ju një politikanë e ardhshme? Jam një politikanë e ardhshme. Mos e kemi zgjedhur tani në prill. Po, i kemi, edhe ne i kemi atje në nëntor, një këmë këte, një këmë ande. Për këtë jeti më shumë? Për Trumpin apo unë jam, për unë jam partizane Trumpit. Trumpit? Unë jam po. Ok, shumë. Mua asë përqenë Trumpit, po gjithës e si këtë pak. Nëse je jashtë, jam shumë dakord, nëse je jashtëm dhe nuk e jetuar në Amerikë, ke një përshtypje tjetër për Trumpin, mos arrem për televizimin e medjave, nuk ka rëndësi, nuk do t'i bëj fare kështu si reklam, sa as nuk po m'pagon për këtë. Absolutisht. Plus që mua kush më merr në konsiderat për këtë pjesë, kështu që ti do të montosh, kështu që kështu hajt më. Kështu që do dua të kërcej dhe unë them 3 deri në 5 vjet, po planet kot i bëjmë, sepse dua të filloja të masterin, prindrit më çmendë çdo ditë, po përpiqem të më bribe, si themi, të më ndikojnë, të më japin lekë vetëm ka stile, ose do të bëjmë këtë, thon, po shko, se dua të bëj masterin të aplikoj në Harvard, kështu që ata janë shko të lutën do të japim këtë, po shko, edhe pse unë dua shumë absolutisht, po nga që është kjo periudha e koronës që gjithçka është pak pezull, edhe thjesht nuk dua të marr një vendim kap kaq të madh në këtë moment, po që do bëhet patjetër. Okej. Okay. Tani, dua të më thoni tre gjëra që s'ju pëlqejnë të njëra tjetra, a nisim nga Adel për lehë. Hajde, si kam, ka shkollare, kujtu, e kujtu të pinë njësë. Kjo ka listin me gjatë. tre, më të pajë. Do e zvogljaj. Tre. Qa s'të pëlqejnë? Së më pëlqen që qajmë për dit. Nuk qajmë për dit. Njërë në dy dit. Njërë në dy dit. Njërë në dy dit. Qas më pëlqen tjetër? Gjumi. Gjumi, është i tmerrshëm. Mama, shpif jetër. Po dua të dalë në 10, kjo flen gjumë. Dhe gjithë mund të dalë në shpi dhe thotë pëse ke shoqe tjetër. Po me këtë dalë unë tani? Këtë të bërë gjelosa. E pra, të s'ka. Tre? E treta... Edhe nga pamja, po të duash? Jo, nga pamja, Balaj, nuk e di, do më thënë. Unë që do diti, them, po t'jem e bukra më botë, pasaj e bukur je, pasaj e bukur je. Më thua një të tretë. Të tretë, më të shmënd për ditë, hëta, po së këtë fotën, hëta, vesh këtë, hëta, kjo, më gjithë se kjo nuk më bezdis, nuk më bezdis, e po. Ma di të e kërkon. Po, hajde, po e quaj sikur më bezdis. Po e quaj sikur. Po e quaj sikur. Merë hak, tani, më thua i treti. Nuk më pëlqen që nuk lodhet kur. Dhe me thënë, Robi lodhet. Dhe me thënë, on jam morning person, kjo është morning, night, në gjest, trek, dak, hajde dalim, hajde kërcem, hajde. Dhe me thënë, Robi lodhet njerë. Ka një moment pauze. Stop. Okay. Një, dy. Nuk pëlqen sa herë që nuk këtën përgjigje, dhe me thënë, bënë si kur të njëron. Njëshim të kisha lachit dhe nuk më më bizni që rrit. Dhe, Adela, nuk më bizni. Tjesh më shikonte. Dhe më thënë, Robi, këtë një përgjigje. Ta që në ishin në kishë. Dhe me thënë, unë isha anë atë time. Adela, po që të bëja Adela që të në zeshëri? Po më lërë të i qëndre që mua. Adela, i herë, më të falë tani, e? Më të falë tani, më të falë tani. Sëpse jam e nervë. Dhe më thënë, oke, Robi, e këtë me dashori. Unë jam shumë në brike. Unë jam shumë në brike. Peshore shumë në brike, wow. Ose, po. Ose për shumë në sytë të tjerëve, emi të jetë, pletë teqë, dhe me thënë, jemi inside jokes, po tjetër jashtë nuk ta kuptonë. Nuk e kuptonë. Nuk e kuptonë se sa. Dhe me thënë, ta marë përkejsh. Qëta dishtë, ti kesh parasysh, të që tha. Mirë, gjërët e mira. Tre gjëra që njëra i ka e tjetra jo. Spërkatën, spërkatën, spërkatën. E ka për spërkatën. Spërkatën. Spërkatë, spërkatë. Më përë gjithë kohës. Më përë gjithë kohës. A jam vonë të amësoj tani spërkatë. Je, Leila, je, lëre tani të muape, lëre. Edhe për shumë që kësaj balerine, shumë që jonë. Ta e mund të abëjt, po dojë praktikoj për një të. Më përë që është të kuruar në detaj, dhe më thënë të doja ta kisha te nuk e kanë. Ndel tualeti këtu. Dhe që ka busku që në dhëmë, me postoj foton. Ti nuk e shikon me të postojnë foton. Po mirë, okej. Ke dhe një tjetër? Një tjetër që nuk e ka tjetra. Që të pëlqen? E fort, është shumë e fort. Është fort, është shumë e fort. Dhe me thënë, nuk dorëzohet kolaj. Nuk thyet kolaj, ja.
Mua pëlqen, unë jam komplet nemi të kundërta. Kështu mua pëlqen sa shumë Leila do, sa e dashur është. Gjë që unë kam me pikatore ndonjëherë, kështu që dua t'ja mësoj. Them po si e bën mi si do njerëz kaq shumë, shumë e dhën pas njerëzve. Po. Tjetër? Sa të mira ke, ke shumë gjëra që unë si kam. Ka, ke më shumë durim se unë, se di. Ndurim? Po. Kam më shumë durim. Kam përshtypjen se kam më shumë durim se unë. Edhe pse bëj gjasë me sikur s'kam. Çka ka? Është e bukur dheu, është më e bukur botë, që unë nuk e kam asnjëherë, kështu që. Tani. Po është është garë kush është më bukur se tjetra, ngjeni më shumë. Ku ti themi? Kush më bukur, kush është? Është më bukur. Ja. Ja, okay. Po mirë, tre epitete që do i vendosje tjetrës. Më thuaj pak tre epitete për ditë. Çaramane, çaramane, çaramane. Fërkatës, fërkatës. Ok, i pas gëri të qarë dhe këto gjërat. Po mirë, ndarimi pak tek falja, se zakonisht i the që po u inatose, të shkon edhe 7 vjetë, nërko që lejë është pak më ndryshë, është më e butë. Me gjitha të, nëse njëra del për dark, pa i treguar tjetërës, me dikët tjetër, makabër, ja falni? Ma ka bërë, kur da kam? Ma ki bërë, ma ki bërë, edhe bërën për shumë. Rina të përshëndesim. Erdhi një shoqë që mori në shtëpi. Po kjo ka qenë në gjumë, nuk e lajmëroja dot. Ishte tepër vonë për të lënë. Më ka falur, ja sot shoqi jemi. Është e falur. Nëse njëra e njeh një djalë fillon e del me të dhe nuk ja thot tjetrës? O, s'ka shansi. Kjo më vonë ta thot. Po, nëse për shumë, ja vlena i që ti ta... Nëse është serios. Unë për gjdo loj detaj, ja them kësaj, mund si shme screenshot me orë. Që ta dini gjithë shka kalon nga unë. Quna, që ta dini, do dhe thënë, kush janë citat, kush bën ato për zjedhjen, që ta dini. Jo, kam filluar të bën zjuar e din të shi, që për të kaluar të kjo, bën miqë të mirë me mua, më lastën mua se e din që unë e shumë dikim të kun. Po mirë, nëse njëra i ka filluar sa të blerë dhe që ka tërguar tjetërës. I të regojnë atë absolutisht që ka të blerë. Jo, nëse, që unë e ti, haman. Ne kemi mëndur, po thëmë postaj, nuk ja blenë. Po të adi, do blesh follower, do blesh like, do blesh ahë. Kemi halën tjera. Ka shumë punë për të bërë. Shiko, unë duat të di, ti ma the paka shumë, se jemi në fund të intervistës, ma the paka shumë se qëfar do bësh këtë sezon, do jesh në sport, pra, në digital, sigurisht. Kam një emision të ri këtë sezon, do e kem për dit. Ha, pra. Nga hënë deri në të premt, nuk do ketë vetëm për futbolin, se ca hera me të drejt që kuësit edhe nervozonë, se ka vetëm futbol, super sport, do përfshim dhe sportet e tjera, lidhje live, evenimente, kështu që do jetë intensive, lodhje shumë e mirë. Oke, Adel? Adel kështë dy programe televizive, njëri në Amerikë, njëri në Londër, të cilët për momentin kanë betur në pauzë. Amerika është shumë e mbyllur se ne, prandaj kjo është arsyeja që unë po rrinë në Shqipëri dhe po vazhdoj, unë po punoj aktualisht edhe pse nga shtëpia, vazhdoj jam lidhur gjithkohës me Amerikën, sepse jam coach online atje. Pra e trajnuese online? Jam trajnuese, jam trajnuese. Vinte ndërmi, vinte, pinte, po staj. Mësim, shkosha, jepësha mësim dilje prapë. Pasaj dilje prapë. Ta shëtë bu, gotë e mirë, më mëllë, mësimin pusha, mësë gjohë herët në më gjesë. Shku që kur të hapen teatro të shfaqet prapë, dhe gjitha gjitha që alën pezu, do rikëthen, shpesë. Faleminderit shumë që ishit sot program. Ishte shumë vibe mirë, energji pozitive. Shpresoj të ndjerë mirë. Po gjithsesi shumë thon të ftuarit që këtu. Jam i mirë. Thon që jam i mirë deri diku. Jam i lezetshëm. Shumë i mirë. Si Arush. Megjithatë për të shkaqur realisht kënaqësi që ishit sot edhe na nderuat studion me bukurinë tuaj dhe me sinqeritetin tuaj. Shpresoj të shohim sa më shumë të jetë mundur miqësira të tilla kaq të pastra. Me thënë të drejtën janë të bukura kur shikon. Sidomos në botën e showbizit njëherë. Dështohen. Inshallah, inshallah. Mirë, faleminderit shumë. Shumë kënaqësi. Të dashur miq, kemi arritur këtu në fund programit për ditën e sotme, për ABC-n e mëngjesit, të cilët e mbyllim këto momente, pastaj sigurisht vazhdon programacioni i ABC News, keni lajmet, pastaj është Friend Zone, pastaj është ABC-ja e pasdites, kështu që keni shumë për të parë në këtë ekran i cili sjell gjërat mira, siç ishin këto të dyja që ishin sot në program. Shihemi nesër. Pafshim, ciao ciao.